Më 14 korrik, kisha ortodokse kremton kujtimin e shëntrifonit të Sheqishtes. Nuk kemi shumë të dhëna për jetën e ti. Ajo që di me vjen nga ish mitropoliti i Beratit, irsia e ti Zoti Anthim Aleksudhi, që në veprën e ti, për shkrimi shkurtër historik për mitropolin e Beratit, na flet për një vëgim. Një vajzë të vogël 7 vjeçare, në një vëgim i u shfaq një djal i ri kalorës me pamje të hishme, i cili i thotë se, unë jam Trifoni nga Zoira, dhe aty ku ndodhesh është banesa ime. Si pas studiuesve vendas dhe historianit grek Panajotis Aravantinos, Zoira është zharrëza e sotme. Kjo ngjarje ndodhi në vitin 1827. Vajza e vogël që ishte banore e fshatit Sheqishte, quhej Vida. Më vonë ajo u bë murgesh me emrin Parashjevi, dhe si pas kërkesës e saj, u varos në veri të manastirit, ku ndodhet edhe sot varri i saj. Pasi vajza i tregoi vëgimin priftit të zonës atë Dhimitër Toles, u gjendën lipsanet e shenjtorit dhe u varosën në varrin ndërtuar për bri manastirit, me ndihmat e mbledhura nga besimtarët e bekuar të kësaj enorie, në vitet 1851-1855. Si pas sinaksarit të shkruar nga Shën Nikodhim Ajoriti, Shën Trifoni u varë në një pemë shelgu dhe më pas ati i pren kokën. Studiuesi Foti Ikonomu përmend se martirizimi ndodhi në vitin 313 dhe Shën Trifoni i Sheqishtes nuk duhet ngatërruar me martirin tjetër Trifon që festohet më një shkurt. Në vendin e bekuar ku ndodhet manastiri i Shën Trifonit të Sheqishtes, janë zhvilluar gjatë gjysmës së dytë të shekullit të 19, konkretisht gjatë muajit korrik, panaire të mëdha për nder të Shën Trifonit. Por e diçka tjetër që duhet të bëjmë. Vendi jonë ka nevojë për njerëz besimtar. Vendi jonë ka nevojë për njerëz të shenjtë. Ne kuptojmë Shën Trifonin sa ngushëllim i madh është për kishën tonë, sa ngushëllim i madh është për mitropolinë tonë, sa ngushëllim i madh është për fshatin këtu. Ne dimë që njerëzit vazhdimisht vijnë me shpresë dhe me besim dhe vijnë dhe i lutën shenjtorit dhe marrin sipas besimit të tyre ndihmën e tij. Dhe sa shumë do të ishte e dobishme që ne të gjithë të përpiqem në jetën tonë të shpresëtarisë dhe të besimit, e përpiqem aty të jemi të bëhemi njerëz të shenjtë. Dhe kjo është thirrja jonë, të bëhemi të shenjtë. Çu na thot? Çu thot Krishti? Bëhemi të shenjtë siç Ati është i shenjtë. Të gjithë jemi thirrur të bëhemi njerëz të shenjtë. Dhe duhet të përpiqemi në jetën tonë si të jetojmë ashtu si do Zoti. Edhe po të bëhemi një të tillë, ne do të shikojmë që kjo frymë e besimit tonë do të jetë një kushëllim më i gjerë, jo vetëm për vetën tonë, por një kushtëllim më i madh për familjen tonë, për të afërmit tonë, për komunitetin tonë, për vendin tonë. Pse jo? Në të ardhmen ai mund të jetë një kushtëllim për të gjithë besimtarë. Kështu, secili prej nesh të dashur besimtar, e të përpiqet si të kontribuojë, si të ndihmojë, si të mbështesë kishën e tij, enorinë e tij, e si përpiqet kudo që të jetë një dëshmitar i së vërtetës, i besimit, i dashurisë dhe i ngjalljes së Zotit. Gëzuar për shumë vjet, me bekime e Shën Trifonit. Duke reklamuar prodhimet buqësore blektorale e tekstile të zonës përreth dhe duke i dhënë asaj zone gjallëri dhe jetë. Shën Trifoni, emri i të cilit përkthehet në shqip i But, është mbrojtës i buqësisë, i blektoris, i kafshëve dhe i shpendëve nga sëmundjet.